Po, është e vërtet konstatimi juaj që në Kosovë votat numërohen në qendrat e votimit. Nuk është diçka e panjohur për ne, edhe më parë Shqipëria e ka aplikuar këtë sistem ku votat numëroheshin në qendrat e votimit. Ndërkohë që ligjvënësi ka gjykuar dhe ka arsyetuar se një sistem tjetër mund të ishte më i pranueshëm për kontekstin e vendit tonë. Por ajo që unë dua të them edhe për shkak të kësaj që ju keni bënë re është se duket qartësisht që menaxhimi dhe administrimi, mënyra se si bëhet tek ne, duket që ka dështuar, qoftë edhe për këtë fakt. Kështu që ajo që unë mendoj dhe sugjeroj është se i takon Komisionit Reformës Zgjedhore, i cili duhet sa më shpejt të nisë punën për të bërë korrigjimet e duhura në mënyrë që të gjitha defektet që janë vënë në proceset zgjedhore të mund të korrigjohen edhe kemi një nivel administrimi më të pranueshëm për vendin tonë.